ju bëj thirrje të gjithë emigrantëve të interesuar që të përfitojnë nga këto muaj dhe nga kjo periudhë për të përmbyllur procedurat e legalizimit të shtëpive të tyre. Të jenë të bindur që personeli në Luizlit do ta kenë në dispozicion të tyre gjatë gjithë kësaj periudhe. Gjithashtu, pikërisht për shkak të mbingarkesës në këto momente, do kërkoja mirëkuptimin e qytetarëve të tjerë për t'ju hapur udhë emigrantëve në këtë moment piku. Moment ky që përfundon pas gjysmës së parë të shtatorit, kur emigrantët do të kthehen në vendet e tyre të origjinës. Ne kemi marrë masa dhe kemi siguruar sportelet veçanta pranë drejtorive tona për këtë masë të madhe të qytetarëve shqiptarë, që gjatë qëndrimit të Shqipërisë të mund të kryejnë në mënyrë profesionale procedurat e legalizimit të shtëpive të tyre. Ndërsa për gjithë rastet e tjera rutinë për legalizimet normale, qytetarët ftohen sërish të presin me qetësi në shtëpi ardhjën e vajtjen e ekipeve tona aty ku nuk kanë shkuar ende. Procesi legalizimeve në Shqipëri nuk ka për të mbaruar asnjëherë. Gjithmonë në këtë vend do ketë njerëz që kanë nevojë për t'u legalizuar. Për sa kohë? Edhe sot ne vazhdojmë ndërtohet, për fat keq, në vende të caktuara pa leje, një ditë edhe këta do të trokasin në shtetin shqiptar për të kërkuar legalizimin. Por ta ndajmë procesin në dy bllokje serioze, që kanë lidhje edhe me premtimin elektoral të bërë 3 vjet më parë. Legalizimi i zonave informale, masive, rreth qyteteve, mbyllet në këtë legislaturë. Do mbetet gjithmonë një mas qytetarësh që lidhen me dy faktorë. E para, me ato që thash që ndërtimet që nuk mund të legalizohen në asnjë qeverisje. Nuk mund të legalizohet një ndërtim i bërë brenda në kalan e krujës. Çfarë do edhe Skënderbeu të vitë doj të thojë që kjo është shtëpia ime dhe do ta legalizoj, nuk do ta legalizoj dot kalan e krujës. Pra është kjo kategori që them që nuk ka për të legalizuar asnjëherë dhe do gjetur një zgjidhje tjetër nëpërmjet dëshpërblimit apo nëpërmjet largimit apo nëpërmjet në rastet ekstreme edhe dhunshëm prishjes këtyre objekteve për të dhënë mesazhin që nuk mund të vazhdohet në këtë mënyrë.